Janë pra këto pamjet e drejt për drejta, si që shikojmë ka dhe përfaqësues veterinar të cilët janë aty dhe në momentin që do të bëhet transferimi i kafshëve duhet të jenë të pranishëm për të studiuar më mirë edhe gjendjen e tyre, ndërkaq duhet kujtohet gjithë teleshikuesit se situata skandaloze në të cilat gjendeshin kafshët brenda këtij kopshti zoologjik ku raportuar fillimisht nga prestigjioza britanike Daily Mail, e cila e publikoi një artikull ku shkruhej pra parku i Ferri duke e cilësuar si park Ferri këtë zonë ku ishin të vendosura këto kafsh. Në ato pamje dukeshin vërtet kushtet të këqija në të cilat ndodheshin. Kemi parë një luan me sytë nxirr i cili pothuajse nuk reagonte fare kur kishte vizitor. Ndërkaq ne rikthehemi sërish me këto pamje, kujtojmë që ka nisur një lloj përplasje në një farë mënyrë që prej orëve të para të mëngjesit. Kemi patur avokatin e kësaj kompanie Elvis Sulejmani, i cili u shpreh pra se kushtet janë përmbushur dhe se afati i lënë ishte deri nesër dhe jo sot. Ndërkaq drejtori i pyjores në Fier Anduel Xhalia e tha edhe në një prononcim të cilën ne e kemi ndjekur më herët në report televizion se afati i fundit ishte sot dhe ata ishin të vendosur për të kryer urdhrin që kishin marrë nga policia, pra po gjithashtu edhe prokuroria. E thamë dhe më sipër, ka forcat të shtuara të policisë në vendin e ngjarjes, po gjithashtu edhe dëshmitar banor të zonës të cilët janë ofruar për të parë se çfarë po ndodh aty. Edhe në pamjet që kanë ofruar gazetarët e Report Televizion në Fier më herët, kemi parë interesin e shtuar të mediave jo vetëm shqiptare, por edhe të huaja në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur në këtë park i cili është cilësuar si parku i Ferrit. Për të ndalur tek kafshët, bëhet me dije se janë 3 luan dhe 10 kafsh të tjera të ndryshme të cilat do të transferohen pra pasi qëndrimi në ato ambiente është i pamundur dhe shumë i rrezikshëm për shëndetin e tyre. Drejtuesit e këtij kopshti zoologjik dhe pronarët për të qenë më të saktë i kanë mbyllur dyer ditën e sotme me angazhimin me pretendimin se ishin është duke u hapur dera shikues të ndëruar në këtë momente, pamjet janë të drejtë për drejta. Është duke u prerë pra shikues të ndëruar dera e parkut, çka do të thotë se pronarët nuk kanë pranuar që të hapin derën, por ky veprim është bërë me forcë nga ana e përfaqësuesve, të cilët kanë ardhur për të bërë transferimin e kafshëve. Në këtë moment është hapur edhe dera kryesore e këtij kopshti zoologjik. Kujtojmë teleshikuesit se bëhet fjalë për Safari Park and Zoo që ndodhet në qytetin e Fierit. Kanë hyrë punonjës të policisë brenda, nuk dihet nëse do të ketë pronar apo dikush përfaqësues i kopshtit që do dalë të komunikojë me ta, megjithëse i ndjekim pra për pak çaste, pa koment atë që është duke ndodhur. Pranishëm në zonën ku është duke bërë transferimi i këtyre kafshëve janë përfaqësues të drejtorisë pyjore të Fierit, drejtori Anduel Xhalia, i cili ka qenë që prej orëve të para të mëngjesit, pra kur edhe kishin urdhrin për ta zbatuar sot këtë transferim, po gjithashtu ka qenë edhe avokati i Safari Park Elvis Sulejmani, i cili ka thënë se afati është deri nesër dhe kushtet janë plotësuar. Nuk dihet nëse do të ketë një reagim nga ana e tij, duke marrë parasysh se është përfaqësues dhe mbrojtës ligjor i pronarëve të Safari Park and Zoo. Ata e kanë mbyllur derën ditën e sotme me pretendimin se janë në një angazhim familjar, por kjo gjë sigurisht që ishte e rrezikshme për kafshët, pasi mbajtja mbyllur dhe pas një person që kujdeset për ta do të thonte që ato do të liheshin pa ngrënë.